Edhe këtë dimër, komuniteti rom në Shqipëri po vuan për strehim groje dhe ushqime. Shumë grupe të tyre në periferi të qyteteve janë në mëshirë të fatit. Megjithatë, shërbimi social sapo ka nisur t'i trajtojë një grup nga ky komunitet në qendrën tranzitore të emergjencave. Kjo është era e parë që ka një qendër kujdesi për romët dhe ka një projekt të koordinuar mes qeverisë dhe shoqatave ndihmëse. Liliana Golli na ka dërguar këtë kronik nga Tirana. Rreth 53 familje rome po trajtohen me mjek dhe psikolog prej afro 3 muajsh në qendrën tranzitore të emergjencave. Fëmijët po ndjekin shkollat e zonës, burrat janë vetpunësuar në riciklimin e mbetjeve urbane, ndërsa gratë janë futur në disa kurse profesionale. Këto familje u bën lajm kryesor për shumë ditë në fillim të vjeshtës, sepse jetuan në shi dhe në qiell të hapur në trotuaret e Unazës së Re, pasi një firmë ndërtimi i largoi nga një fushë me çadra për të ngritur pallate. Vuajtjet e tyre e shtyn qeverinë e re që të ngrinte për herë të parë në fund të shtatorit qendrën e emergjencave në mjediset e një reparti ushtarak në periferinë lindore të kryeqytetit. Qëllimi madhori i qendrës është fuqizimi familjeve për të dalë në një moment nga kjo qendra, por sigurisht për të integruar në komunitet. Ofrohet shërbim për formimin profesional të krye familjarëve, mundësia për të gjetur atyre një vend pune. Fëmijët sigurisht frekuentojnë shkollën dhe kopshtet sipas grup moshave. Aktualisht në qendër funksionon stafi që ofron shërbimin psikosocial dhe stafi administrativ. Një pjesë e familjeve më të vjetra përballen me një mori hallesh, janë aty edhe disa familje të reja të sapo martuar me një apo dy fëmijë që po përpiqen të fillojnë një jetë të re. Ata së pari duan të përgjinjështrojnë komentet se u pëlqen jeta ndacake, se nuk din të jetojnë në kushte normale dhe se zgjedhin tendat përpara një shtëpie të fortë. Dim të jetojmë edhe ne si gjithë të tjerë, edhe ne jena qytetar. Dim të jetojmë si në kasolle dhe në shtëpi. Vërtet në kasolle ishim, po si që jena këtu, domethënë që ishim në kasolle, dim domethënë pastërtin, rregullin, nuk është puna që s'dim të jetojmë. Kush është ai njeri që nuk do sy? Edhe puna on si nuk dum neve shtëpi. Edhe ne dim të jetojmë në shtëpi, nuk është puna që s'dim. Por ne flasin keq, po nuk e din domethënë, po të na shohin domethënë se si jetojmë, do mendojnë ndryshe për ne. Familjet rome janë regjistruar në gjendje civile, janë pajisur me dokumenta të gjitha llojeve për mbrojtje dhe strehim social, kanë marrë rregullisht paketa ushqimore, veshmbathje, pajisje kuzhine dhe hidrosanitare. Bëhet fjalë për 53 familje me afro 220 pjesëtar. Por në periferi të Tiranës janë në kushte emergjente së paku edhe 2000 rom të tjerë që jetojnë në baraka, nga mundi përzej në çdo çast për shkak të ndërtimeve private dhe publike. Romët kërkojnë që edhe bashkia të përfshihet më shumë në zbutjen e halleve të tyre. Nuk janë to 53 familje. Në Tiranë dhe në Shqipëri janë edhe disa 53. Mos të hapemi në përrethe, vetëm në Tiranë janë disa vatra të tjera që pritet nga ditë në ditë, siç është tek uzina e traktorëve që janë 50 familje, në poshtë në Allijës janë afër 100 familje, janë tek tregu ushqimor mbrapa pallatit me shigjetave që pritet të kalojë Unazëre, janë disa familje që ky është një problem shumë i madhor për minoritetin rom që jeton në Shqipëri. Pasi kanë zgjidhur problemin e strehimit, romët e qendrës së emergjencave kanë hedhur shikimin te nevojat e tjera si punësimi dhe shkollimi, shërbimi social shtetëror, kujdeset për qendrën tranzitore me mjekime, psikolog dhe punonjë social që të plotësojë kërkesat e këtyre familjeve të reja dhe me shumë fëmijë. Qendra tranzitore e emergjencave e ka si sfidë të radhës shkollimin e romëve dhe integrimin e tyre në lagjet e kryeqytetit. Fëmijët përgatitin detyrat në një qendër të posaçme pasi mbarojnë shkollën, ndërsa nënat po mësojnë profesione të ndryshme. Ndërsa burrat përballen me parëgjykime të shoqërisë dhe e kanë të vështirë të punësohen, përveç se të mbledhin e kurishte nga industritë e vjetra. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.